Sakt, dhe ky është rezultati ndoshta më esencial që arrihet përmes bashkëpunimit të ngushtë të sinqert, përmes lidhjeve sistematike të ruajtura ndër vite me liderët kyç të politikës së jashtme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përfshirë Senatin dhe Kongresin Amerikan. Historikisht, gjatë gjithë kohës, betejat kryesore politike për Kosovën, për kauzën tonë kombëtare, për ta bërë Kosovën vend të lirë, demokratik, të pavarur e sovran, në miqësi permanente me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kanë qenë të fituara në Kongresin dhe Senatin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Aty është ai gur themeli që i vendoset politikës jashtme amerikane. Ne fatkesisht në aspektin e diplomacive tona zyrtare, shpeshherë kemi dështuar ta kuptojmë mënyrën e funksionimit të ndërtimit të politikës jashtme amerikane dhe fokusi jon gjithherë ka qenë tek ekzekutivi. Mos harojmë, sikur në çdo qeveri botnore, sikur në çdo diplomaci botnore, edhe në Shtetet e Bashkuara, ata që shërbejnë në pozitë ta ekzekutive, të cilat miren me emrime dhe jo me vota nga elektorati, e kanë komoditetin gjithherë të ruajtjes së një status quo-je, koje që në mënyrë që mos të kenë ata barrën e përgjegjësisë për çfarëdo zhvillimi që nuk do të ishte i favorshëm për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjersa zyrtarët e zgjedhur, të cilët gjithmonë fitojnë pozitat e tyre në elektorat, në votat e qytetarëve amerikan, kanë obligime shumë më të mëdha sepse përgjegjësia atyre është direkt përgjegjësi demokratike ndaj elektoratit dhe jo ndaj ekzekutivit ose atyre që i kanë emëruar ato pozita. Kjo diferencë është realisht ajo që quhet checks and balances në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe që i ka mundësu këtij shteti gjigant të funksionojë mënyrë demokratike dhe të arrijë sukses në qeverisje, jo vetëm brenda vendit, po edhe si një lloj modeli global i funksionimit shtetëror.